Dhe rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues dhe do të flasim me vazhdim për një bashkëpunim mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht në fushën e arsimit të lartë dhe më konkretisht në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, por edhe të universiteteve të tjera, faktikisht edhe kolegjeve të tjera. Është fjala për programin për specializimin e profesorëve juridik të Kosovës dhe Ohio së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I kam këtu dy profesorë, dy nga ata që janë pjesë e këtij procesi, është Xhevdet Halili, profesor në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës. Mëngjesit, Mysafiri. Profesor. Dhe profesori Brian Anderson, profesor në Kolegjin Juridik të Ohio's në Shtetet e Bashkuara. Mirëmëngjesi. Good morning, welcome. Thank you. Pra po flasim për një program prej cilit kanë përfituar disa profesorë tash të universiteteve publike dhe kolegjeve private në Kosovë. Është selektimi I gjeneratës së tretë, gjenerata e dytë e profesorëve aktualisht është atje apo jo, profesor në Ohio. Dhe prej secilës gjenerat nga 6 deri në 8 profesor kanë përfituar, po them, nga ky bashkëpunim deri më tash apo jo. Po a nisim edhe njerë, se e di kemi folur edhe vitin e kaluar ishte në programin e Mëngjesit, po a nisim aty si nisi ky bashkëpunim mes dy universiteteve dhe kolegjit në Ohio? Ky është një bashkëpunim I cili është lidhur, domethënë, me mbështetje të State Departmentit, ambasadës amerikane në Kosovë dhe me implementim të Ohio Northern University në shtetin e Ohio's në SHBA, I cili po vazhdon edhe më tutje duke fillu jo vetëm në Universitetin e Prishtinës, por edhe në universitetet tjera publike, po edhe disa kolegje private. Ideja e këtij programi është përmirësohet cilësia e edukimit ose të ngriten kapacitetet për profesorët, që ato profesorë, ato aftësi që I marrin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mandej t'i sjellin dhe të implementojnë në fakultetet tona këtu. Është një ndihmë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për cilën ne jemi falënderues. Dhe po them gjenerata e dytë e profesorëve aktualisht është atje apo jo? Është një specializim që zgjat për sa? Për një vit, do të thonë është një vit akademik, është kombinim ndërmjet një masteri në fushën e sundimit ligjit dhe qeverisjes demokratike, si dhe një certifikim për metodologjinë e mësimdhënies ligjore. Momentalisht I kemi 8 profesor aktual ose dhe asistent apo profesor dhe asistent të arshëm, që do të punojnë dhe japin kontributin e tyre në SHBA. 6 ka qenë gjenerata por dhe profesorët tani, profesor Brian është tu për të inicu procesin e selektimit të gjeneratës së tretë. Janë fushat të caktuara, janë 2 fusha apo janë? Në cilat mund të specializohet ato që përmendëm? Është master në sundimin e ligjit dhe qeverisjes demokratike, si dhe legal pedagogy instruction, që I bie metodologjia e mësimdhënies ligjore. Profesor Brian, kujtohet se kemi folur edhe vitin e kaluar, ju profesor, ndihmoni edhe në përkthimin sot. Yes. Dhe mbaj mend që edhe atëherë keni qenë entuziast edhe të kënaqur me këtë bashkëpunim apo jo? Remember that the last time I was been enthusiastic and enough satisfied with this program. Yes. Keni ende atë mendim, po besoj. We do. We're here in part to observe our graduates from last year to see how they're incorporating these methods into their teaching. And also we're getting more and more positive responses from universities, from professors, teaching assistants and faculties that are interested in what we're teaching. Ne jemi këtu për me bën evaluimin, procesin e evaluimit ose vlerësimit të gjeneratës së parë që kanë përfunduar dhe ne jemi deri më tani në bazë takimit që kanë pasur me dekan dhe me stafet tjera, domethënë me profesorë tjerë, kanë përgjigje pozitive rreth asaj se cila është performanca jonë. Dhe ju do të reagoni në bazë të kësaj performance, në bazë të asaj që, si më thonë, të përshtypjes që e krijoni nëse ky specializim, ky master po ka sukses edhe në praktik? And you will react it based in performance if this program they have success in practice? Yes, yes. So the way we teach law in the United States is very different than most of the rest of the world. We teach very interactively with a lot of questions and not just lectures. And so we think that there's a way to bridge how we teach in Kosovo, how we can teach in the US to help give better skills. And so we're going to see how our graduates and teaching faculty are doing with these methods here. Ideja është që profesori thotë që domethënë metodologjia e mësimdhënies në SHBA dallon me shumicën e pjesës tjetër të botës dhe ideja është të bëjmë një urë ndërlidhëse ndërmjet metodologjisë, metodës sokratike ose të komunikimit interaktiv që kanë dhe metodës tjetër që është në shtetet eurokontinentale dhe në këtë drejtim po kontribuojnë që të ketë një farë lloj fuzionimi të këtyre dy sistemave. Ju mendoni që kjo metodologji juaj është shumë e mirë se e pjesës tjetër të botës, për të treguar kështu në praktik?
You think in your methodology in US is the best compared with other? Maybe not the best, but we teach different skills. So in addition to lecturing and learning the law, we teach lawyers how to think critically, how to analyze problems, and to prepare them to practice. And we think that there's a lot that can be learned in other systems by how we teach to complement the successes that we have here. Nuk do thotë që është më e mira, por natyrisht që ne bëjmë më shumë praktike duke ju referuar rasteve, domethënë sistemi common law janë një gjë të tillë dhe mbase kjo domethënë do jetë shumë e mirësardhur nëse ka domethënë bëhet një farë lloj kombinimi. Po ma thoni jo, është sistemi më i mirë, mënyra më e mirë e ligjerimit, kjo mënyra siç po thotë profesori Anderson, mënyra e komunikimit me studentë, interaktivitetit, me shumë pyetje, përgjigje, atë që në fakt në shumicën e shkollave dhe universiteteve, kolegjeve tona nuk bëhet. Thënë të drejtën, pas që kam ardhur nga i njëjti program që kam ndjek për ne vetë atje, jam mundu që semestri dytë që po implementojmë, do ishte e mirë, domethënë metoda atyre është e jashtëzakonshme, por nuk do thotë që 100% mund të implementohet, sepse këto kanë sistemin common law që është sistem në raste, që referohen në raste dhe shumë e mundson komunikimin interaktiv shumë më lehtë, ndërsa ne kryesisht kemi sistem bazuar në ligje, domethënë eurokontinental dhe rastet praktike më pak i shtin funksion. Ne mundu dhe duke u mundu që vazhdimisht marrim më shumë raste praktike, të cilat do të mundsonin edhe interaktivitetin. Mendoj sistemi që këto implementojnë në advance paraprakisht u japin materiale studentëve, studentët dinë që në start se çka do të diskutojnë, jo vetëm sillabusin, por edhe materialin prej faqes deri te cila faqe, për dallim që ajo e mundson mandej komunikimin, sepse studentët janë paraprgatitur për temën që do të diskutojnë, ndërsa tek ne kemi sillabusin, disa lexojnë, disa jo, dhe mandej pak a shumë krijon kjo një lloj vështirësie për me kriju interaktivitet, sepse për të pasur interaktivitet duhet që të dy palët janë njoftuar me temën që do të diskutohet. Ju pak a shumë megjithatë duhet i kemi edhe studentë shumë të përgatitur apo jo? Jo, mendoj që studentët i kemi jashtëzakonisht përgatitur, një shumica prej tyre, po, një pjesë e mirë dhe japin kontribut, por që si metodologji në përgjithësi, domethënë ende nuk mund të implementohet 100%, por që ka filluar dhe unë besoj jo me ne, ka filluar ka qenë edhe më parë, është duke u përmirësuar dhe unë mendoj që pa diskutim që edhe do të përmirësohet edhe më tutje, sepse forma e komunikimit ose interaktiviteti krijon më shumë ato aftësi që po thotë profesori, që cilat kanë bëjnë me aftësitë e komunikimit, që kur dalin të në punë praktike të janë të zot ose më vetë si themi më praktik në kuptimin e punëve, aktiviteteve të cilat i kryen. Kush ne e parat për këta profesor? Kush paguan? Who is funded about this project? Who is funding us? The U.S. State Department, Okay. The Department of International Law Enforcement and Narcotics is funding the program for us. Ohio Northern University also supports the scholars with some tuition assistance as well. Parët jep State Departmenti Amerikan përmes ANL-it, International Narcotic Law Enforcement, domethënë zyrës për kundër drogës dhe zbatimit të ligjeve, dhe njëkohësisht disa prej bursave i jep edhe Ohio Northern University, domethënë College of Law, kolegji juridik. Po e di për shembull në këtë moment edhe sa do të zgjas kjo formë e bashkëpunimit mes institucioneve? Can we know in this moment how long it will be this cooperation with institutions? We hope it will last a long time. We know that we're recruiting for another year. This will be our third year of the program. And we hope to continue our partnership with universities in Kosovo for a very long time. Ne po shpresojmë që do të vazhdojnë më tutje, momentalisht jemi në procesin e selektimit gjeneratës së tretë dhe ne shpresojmë që kjo bashkëpunim do të zgjatet edhe më shumë me Kosovën. Po në fakt po duhet ta pyes edhe pak më tepër profesorin. Tash besoj keni një përshtypje për profesorët e Kosovës, për sistemin këtu e mësimdhënies në Kosovë në arsimin e lartë. Sa jeni të kënaqur ju me profesorët që i keni pasur deri më tash atje dhe me atë që po e zbatojnë sot këtu në praktikë? Me gjeneratën e parë dhe me gjeneratën e dytë që aktualisht i keni atje. You have a kind of perception because he would like to know what is your perception or your thought about the level of professors which you have first generation and now the second generation. What is are you satisfied or not? Of course, Professor Halili was in our first generation, so in part it's hard to get better than him and his experience. But we're very happy with the second generation that we have. They're very eager, they're very impressive. Some of them are young, but they show a lot of promise. And I think the more we are able to introduce our program, the more excitement we'll have and the better candidates we'll get. So hopefully they'll follow in Xhevdet's good footsteps.
Ky vëllët që profesori, për mu që jam këtu, që është një prej atyre që ka qenë gjeneratën e parë dhe është i ato çfarë i tha të fjalë që i ndëgjun, ndërsa në gjeneratën e dytë... Mos je modest, këtë përgjithësi. Do thonë që është i mirë, thjesht dhe ka po të regoni performancë të mirë, tur. Po ashtu gjeneratën e dytë janë të kënaqur me gjeneratën e dytë që kanë atje, domethënë edhe pse janë gjeneratë e re, janë 3 kryesisht, po janë shumë premtues dhe po shpreson që tani domethënë në procesin e selektimit gjeneratës së tretë, pa diskutim që do të shpreson që do zgjidhen profesorë të arshëm ose asistentë të arshëm të mirë edhe aktual, cilët do të ndiqin hopat në këtë rast ashtu e tha, ose gjeneratës parë, po gjeneratës parë. Po më intereson, nuk e di, ju kanë përcjell apo jo gjatë ligjëratave. Sot do të jenë te ju në ligjërat edhe profesori edhe dikush tjetër që është me profesorin nga kolegji i Ohio's. Po a ju kanë përcjell edhe më herët? Nëse ju kanë përcjell, po do ta pyes profesorin. Professor, you would like to know you follow with us in the lecture, or you are coming today to me to follow it you alone or with the dean of ward? Yes, Dr. Brian Lloyd, our associate dean for academic affairs, is with me on this trip to Kosovo. We are doing classroom observations to see how our graduates are teaching. We're meeting with deans and rectors to continue expanding the program and to see what successes we can continue in the law faculties. Pra, që ne jemi këtu, është zbashku me profesorin, me dekanin e Fakultetit Juridik Brian Ward, që është zbashku këtu, është në procesin që të bëjë evaluimin, vlerësimin e gjithë kandidatëve të gjeneratës së parë, se ku janë duke punu, çfarë performancë, si po implementojnë metodat të cilat i kanë mësuar, domethënë se si po realizohet ai produkti final që këto kanë investuar, natyrisht kanë pjesë të projektit nga ana e State Departmentit që kanë marrë, domethënë edhe pjesën e evaluimit ose vlerësimit të performancës së kandidatëve që kanë kryer këtë master edhe program, sidomos pjesën e legal pedagogy instruction. Tash po duhet dalë pak edhe te kriteret, se nuk e di si shkojnë këto kriteret që kemi sqaruar edhe atëherë, po nuk është asnjëherë tepër ta sqarojmë edhe për ata që mund të kenë interesim sot edhe për ta aplikuar. Janë propozime që vijnë nga fakultetet, nga kolegjet dhe mandej këta vendosin apo si shkon? Apo secili mund të aplikojë individualisht në një konkurs të hapur? Di se si kanë qenë vitin e kaluar, tani kanë ndryshu pak për faktin se tani domethënë në procesin e selektimit do të jetë një përfaqësues nga the honor representative from US Embassy, një përfaqësues nga ambasada amerikane, një përfaqësues nga fakulteti ose Ohio Northern University dhe një përfaqësues nga gjeneratat më parë, domethënë gjenerata e parë ose e dytë, kryesisht flis për gjeneratën e parë një përfaqësues, domethënë janë në proces selektimit. Kriteret duhet të jenë profesor ose asistent në njërim nga fakultetet që publike apo private, domethënë të kenë një kontratë, apo do të kenë një përqem nga këto fakultetet që pas përfundimit të programit do të vinë do të japin një kontribut, do të japin kontribut, do të angazhohen në atë fakultet, dhe jo vetëm atë që janë duke shiqur modalitetet për të parë një mundësi që domethënë kur kthehen përsëri pas përfundimit, domosdoshmërisht jo vetëm të jenë premtime boshe që do të angazhohen, por domethënë domosdoshmërisht merr edhe fakulteti një lloj obligimi për angazhim. Natyrisht duhet të jenë të diplomuar, jo domethënë duhet të jenë jurista, të diplomuar, po, të juristë diplomuar të angazhuar, jo domosdoshmërisht me master. master. Po në Maqedoni nuk mund të jenë pa master. Po natyrisht po, domethënë shumica prej tyre kanë master, por ka mbase ndaj përjashtim nëse rastet kur angazhojnë sidomos kolegjet private mund të angazhohen edhe pa master. Po te procesi selektimit po ndalë edhe një herë, ç'a shikoni ju më tepër tek këta kandidatët që doni të merrni në vetë atje? In the process of selection, what is the main things which you would like to remain about to find the candidates? Yeah, the most important criteria is that they will have a teaching position or some faculty position when they return. That's a requirement. We prefer candidates to have some experience and exposure to teaching already in the system, but of course very promising candidates that have less experience but have a position for when they return are also accepted. Ato që pak a shumë e shpjeguar, që duhet ta ketë përvojën në fakultet. Po, duhet të ketë një përvojë, por edhe në rastet ku nuk kanë përvojë, domethënë mundësisht që janë premtues, po që kur të kthehen kanë një vend pune, domethënë ku punojnë, ku japin kontributin. Ajo është pojenta kryesore. Gjuha angleze duhet normalisht të ketë një njohuri të mirë. Duhet të jetë në nivelit profesional, por që edhe mund të avancohet. Mund të avancohet. Po është një vit pa shkputje, një vit studimi pa shkputje apo ka një pushim në mes?
Jo, nuk ka shputje, është një vet akademik, dhe më thonë që i ka 2 semestra, është niveli i njëjtë, dhe më thonë i masteri kudo LLM, dhe më thonë kudo në Shëbar, në sistemin e Shëbarve. Universiteti i Ohajës është një nga universitetet në Ohio në ndërmat një orë, sidomos për kalueshmëri në provimin e jurisprudencës. Student amerikan, dhe më thonë, në 10 vitet e fundit rangohet zakonisht i pari në Ohio si një nga universitetet më të mira për kalueshmërinë e studentëve që ndjekin ose që përfundojnë studimet në këtë universitet. Do të thonë, nuk ka shputje, është 2 semestral, i bie praportësisht rreth një vit me qëndru në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pa keni jo një obligim gjatë kohës sa jeni atje përveç provimeve, sigurisht e keni një temë siç e bëjmë këtu, një temë përfundimtare të diplomimit? Po. Është tema e masterit, do të thonë që shkon me kriteret çfarë kërkon dhe natyrisht që kriteret në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë jashtëzakonisht më të trapta. Është sistemi i njohur në botë. A ka ndodhur deri tash që dikush mos mund ta kaloj, mos mund ta përballoj për një vit të zgjatë pak më tepër ose nga këto gjenerata që i kemi? Po, për Brian. Yes, if happen someone which was being candidate not to finish to fail and finish the program. It's not happened yet. We're not worried about that happening. One of the interesting parts of our program is that in addition to the certificate in pedagogy and the way we teach, we have the only program in the United States for a master's in democratic governance and rule of law. And there are very important issues of transition, anti-corruption, good governance that we teach, and we think the professors can come back and maybe incorporate some of those in their teaching as well. So they observe many different professors in our system and how we teach, and also a lot of different subjects that can be very relevant to law and development in Kosovo. Pro, do më thonë, nuk ka pas rasti që dikush ka dështu, dhe po, do më thonë, nuk ka pas rasti që ka dështu deri më tani janë të kënaqur me ato. Natyrisht që ky programi për sundimin e ligjit dhe qeverisjen demokratike është një program specifik i dizajnuar në prang të universitetit, i cili ngërthen në vete ose ka në vete tema nga do më thonë nga shtetet e tranzicionit, nga antikorrupsioni, do më thonë fushat që janë paka shumë të nevojshme edhe për Kosovën, për specifikat e Kosovës, siç e dimë edhe ne, do më thonë më shumë të kemi nevojë për sundim të ligjit e qeverisë demokratike, dhe në këtë drejtim, do më thonë, është ideja që t'ju ndihmohet, do më thonë, të zhvillohen edhe matutje të kapacitete për institucionet e reja të Kosovës. Po do më thonë, atje ka student që vinë edhe nga vendet të tjera, nga shumë vendet të tjera të botës, apo jo? You have also the student which is coming from other countries, yes. Në këtë mënyrë, në këtë formë të bashkëpunimit, apo jo? In the same form of cooperation. Yes, we do. We have 11 different countries represented this year in our program, as well as students from the United States of America. Do më thonë, kanë edhe student nga shtetet tjera, në përgjithësi, por edhe student që janë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, do më thonë, është klasë e kombinuar edhe këto të Kosovës, do më thonë, nuk ka ndonjë ndamje të kësaj natyrë. Sa ka qëndruar atëherë profesor Briani në Kosovë vitin e kaluar? Në qershor vitin e kaluar? Yeah, how long time you was been here in Kosovo in June last year? Yes. How long time you was? I was here for 2 weeks last year. Okay. We had a very successful time and we're here for almost 2 weeks this trip. Mendoj se kësaj radhe ka kohë më shumë, po atëherë pas ka pas më shumë kohë. Atëherë pas ka qenë për 2 javë, tash është për 10 ditë apo? Ja. Po, do më thonë ka qenë për 2 javë tani për 10 ditë. Se desha të pyesa ka tash më shumë kohë edhe për ta vizituar edhe për ta njohur Kosovën, po besoj që pas ka krijuar një përshtypje për vendin tonë. To have time to visit Kosovo, but you have a perception of creating about Kosovo, our country. I've been here many times. I have a very positive impression. It's one of the great pleasures of my career to be able to build this partnership with our university and your country. Ka qenë disa herë në Kosovë dhe është kënaqësi e tij që ka ndërtuar marrëdhënie, domethënë të bashkëpunimit me shtetin tonë dhe jep gjithmonë kom më të mirën për këtë. Atëherë, shumë faleminderit që ishit në studion e programit të mëngjesit edhe kësaj here. Thank you very much. Faleminderit. Thank you. Faleminderit juve. Pas kam mësuar shqip. You live in Albania? Jo. Shumë faleminderit edhe një herë për prezencën. Uroj të shkojë mirë edhe me këtë selektimin e gjeneratës së tretë. Nuk i përmendëm afatet, kur janë afatet? Afatet janë, domethënë, ndërmjet aplikimit do të jetë ndërmjet 6 dhe 14 mars. Ka nisur tashmë. Po, domethënë, ndërsa afati i fundit deadline është në muajin maj me 15 maj të këtij viti. Kur edhe për publike? Ndërsa po, kur bën publik lista, ndërsa fillimi i gjeneratës së tretë është me 13 gusht këtij viti. Shumë faleminderit edhe një herë. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio programit të mëngjesit me muzikë për të rikthyer më pas për ndjekur edhe shumë materiale të tjera, biseda që janë para parë për këtë edicion të programit të mëngjesit.